mund ta them 100%, po jam e bindur që a ka shtu bardit atë egon, se është mashkulli, mashkullit, që mund të tafrohet, tentoj me pas në i flirë, dhe kur ti, ja bën ti, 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 me mu, kur bën kështu, a ti, ja shton egon, i natin, që ta kapi me zonë. Më thonë, i shton instiktin e gjuetarit. Edhe e kapi. E ka kap. Edhe nesër mund t'jetë bardh e që dhëtë, unë pra unë. Ja, unë. Më kupton se... Nesër se ka folë, basë se ka folë dhe nga emocione se edhe unë, nga që... Dje që Roza po t'u afru... E, po që afatje... Po mbajta një qëndrim, po... Mbajta një qëndrim e tët nga të smurë, ajo, sare dhe mund t'jetë vënsiklet nga unë edhe nga emocionet ka reaguar ashtu, mund t'jetë edhe për shkak të emocioneve. A i rëse të unë me këtë, qa fumi motë. Nese, unë bo qiris, ato të dy, unë fole që këmërëm ato aty jashtë, edhe sinqerisht e shikoj që ato e kanë qef njën i tjetërin. Unë këshqitën që i kam dhe në atit, më së të gjënë njëri, kam të ndyqë e zemrën të ndë. Ka ti kam thënë, e kam mbyllë shumë abetin e bardhë. Në dëgjo atë që ndjenë. Këmë shkoj? Këmë gazo? Gazo do lishenti. Idi. O, baci! Baci. Ti thash dy fjallë baj, ja? Dy fjallë ti thash, ja. Që fjalli the? Ua, po të vitë me thotë në surat, mingot. Fletë në për koridore, s'ka guzime artë për bardë. Nëse s'ke guzime artë për bardë, vijun për bardë, se unë guzimin e kam në shumë të lartë. Të tashun që mos të penalizohet për të gjërë, mos të marrë një maskeq. Rikja, i dje e thavesës. Si thavesa, me kë e ke, me Riken. Po hajde pra thoja Rikes. Pse i ke në fletë në për koridore? Qa, ke frikë? Ka frikë e ka? Dhe ka gjithë, unë jam e plotësuar, po mirë, e shopë se...